Transmitim të drejt për drejt pas këti raportimi nga Strasburgu me Monata Mehmetaj, ndërkoj që do të kaloj tani në një tjetër raportim live të herë me Klodi Lalën, sepse zbardhet vendimi gjykatës për Fredi Belerin, i cili që tani ka të drejt apelimi, por Klodiana Lala do të përcjell pikat kryesore mbi cilat bazohet gjykata në vendim. Klodi, përshëndes, linja për ty. Përshëndetje Nisida. Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka cilësuar fajtor Fredi Belerin, kryetarin e zgjedhur të Bashkisë së Himarës dhe dënuar atë me 2 vite burgim për veprën penale të korrupsionit në zgjedhje. Po ashtu me shërbim prove ka dënuar edhe Pandeli Kokaveshin, i konsideruar si bashkëpunëtor kryesor i tij në shitblerjen e votës gjatë zgjedhjeve vendore të 14 majit në Himar. News 24 ka siguruar ditën e sotme vendimin për 86 faqesh të gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ku gjyqtarët kanë arsyetuar provat e fakte si pas tyre që kanë marrë në konsiderat për vendimin e krye bashkiakut të zgjedhur të Himarës. Në vendimin prej 86 faqesh të firmosur nga tresha gjykuese me kryesuese Rion Qelën, është ndalur në disa pika kryesore dhe konkretisht, gjykata ka arritur në konkluzionin se Fredi Beleri duhet të cilësohet fajtor për veprën penale të korrupsionit në zgjedhje, nisur nga disa prova dhe fakte ku gjykata është ndalur. Së pari, nga përgjimet audio dhe video të realizuar nga policia e Vlorës përmes të infiltruarit të policisë Arsen Rama. Bëhet fjalë për 10 takime sipas gjykatës së posaçme mes Fredi Belerit dhe Arsen Ramës, takime të cilët janë përgjuar dhe vëzhguar nga ana e punonjësve të policisë dhe janë të emërtuara të gjitha këto biseda mes tyre, por edhe video. Së dyti, sipas gjykatës është mjaft i rëndësishëm ekspertimi i celularit të Arsen Ramës i infiltruar i policisë, përderisa ai ka patur kontakte të shumta telefonike me Fredi Belerin, që ishte kandidat në atë kohë dhe më pas rezultoi fitues në zgjedhjet vendore të 14 majit me Pandeli Kokaveshin. Së treti arsyeton gjykata është edhe momenti kur Pandeli Kokaveshi i ka dorëzuar parat Arsen Ramës dhe bëhet fjalë për sekuestrimin e këtyre parave. Gjithashtu gjykata arsyeton se një tjetër provë sipas saj është edhe lista e dorëzuar nga ana e shtetasit Arsen Rama me 13 emra të qytetarëve ku nga certifikatat personale të këtyre shtetasve ka rezultuar se 12 prej tyre janë pranorë të njësive të qeverisës vendore të Bashkisë së Himar dhe kryesisht nga fshati Palas, Pilur dhe Himar. Gjithashtu janë sipas gjykatës këta shtetas, emrat të cilëve gjenden në listë janë pyetur gjatë hetimeve paraprake, por gjithashtu edhe në gjykatë dhe duhen evidentuar dëshmitë e disa shtetasve të cilët në harmoni me provat e tjera e ngarkojnë me përgjegjësi penale Fredi Belerin dhe konkretisht bëhet fjalë për dëshminë e shtetasve Gligor dhe Martilinda Mërkuri, të cilët kanë deklaruar se i ka shkuar në shtëpi shtetasi Niko Panajoti dhe i ka thënë që votën duhet t'ia japin Fredi Belerit sepse ai do t'i jepte 20.000 lekë të reja në këmbim. Po ashtu, si kurse përmenda më herët, gjykata ka renditur të gjitha bisedat e zhvilluara mes Fredi Belerit dhe Arsen Ramës, dëshmitë e marra në seancë gjyqësore dhe bisedat mes të pandehurit Pandeli Kokaveshi dhe Arsen Ramës. Po ashtu gjykata në vendimin prej 86 faqesh rrëzoi një pretendim të avokatëve që ishte edhe pretendimi kryesor i tyre. Avokatët gjatë gjithë procesit gjyqësor kanë pretenduar se Arsen Rama nuk ndodhej në qytetin e Himarës në kohën kur janë regjistruar audio dhe videot e për këtë arsye nuk ishte se si ai të ishte një person i cili mund të kishte patur kontakte me Fredi Belerin. Ata niseshin nga një këqyrje e të gjitha lëvizjeve të celularit të tij, por lidhur me këtë pretendim të avokatëve, gjykata arsyeton se lidhur me pretendimet e mbrojtësit të pandehurit Dionisios Alfred Beleri, se shtetasi Arsen Rama nuk ndodhej në qytetin e Himarës në datat 10, 11 dhe 12 maj, kur ka zhvilluar takimet me të pandehurit Beleri dhe Kokaveshi, gjykata vlerëson se ky pretendim është i pambështetur në prova. Ndryshe nga mënyra se si interpretohen nga mbrojtja të dhënat e tabulateve të thirrjeve telefonike të numrit në përdorim të shtetasit Arsen Rama, çmohen këto të dhëna si më poshtë, referuar kyres aparatit telefonik të shtetasit Arsen Rama. Në momentin e kyres, është gjetur dhe vendosur karta SIM e numrit të tij telefonit dhe rezulton se ai është loguar në
në zonën e Himarës dhe konkretisht ka patur telefonata të cilët janë të zbardhura edhe me emër, referuar të dhënave të tabulateve telefonike të numrit në përdorim të shtetasit Arsen Rama. Rezulton se në takimet e zhvilluara me të pandehurit Beleri dhe Kokaveshi, përkatësisht në data 10/5/2023, nga ora 8:40 deri në orën 8:48 dhe nga ora 20:20 mbrëmjes deri në orën 20:24, shtetasi Arsen Rama rezulton i rëguar në territorin e Himarës dhe jo në ndonjë qytet tjetër. Pra, gjykata rrëzon një ndër argumentat kryesor që kishte mbrojtja për të rrëzuar pretendimet e prokurorisë. Ndërkohë, sa i përket të gjitha regjistrimeve audio dhe video, gjykata arsyeton se sa i përket pretendimeve në lidhje me kqyrjen e pamjeve filmike, por edhe fotografike, ritranskriptimin e veprimeve të përgjimeve të pretenduara si të kryera në shkelje të nenit 198 kodit procedurës penale, gjykata vlerëson se ky pretendim nuk është imbështetur në ligj. Prova e përgjimit është materiali i përgjimit dhe proces verbali i përgjimit është një akt që dokumenton materialin e përgjimit që ndodhet në CD. Nisida është pak sa gjuhë teknike, por avokatët e zotit Beleri kanë pretenduar se të gjitha provat janë marrë në kundërshtim me ligjin dhe ata nuk i kanë hyrë thelbit të tyre, por kanë kërkuar ta cilësojnë të pavlefshëm përgjimin që në momentet e para. Në këtë aspekt, gjykata e konsideron me vend shkalla e parë të ndalet pikërisht në këtë rast. Në çdo rast, palët dhe gjatë gjykimit në themel mund të dëgjojnë, thekson gjykata në seancë gjyqësore, përgjimet për të cilat kanë pretendime. Mbrojtësit e të pandehurve, Beleri dhe Kokaveshi, të pyetur nga gjykata në seancën e shqyrtimit të provave shkresore, nëse kishin pretendime mbi përmbajtjen e përgjimeve dhe nëse donin të dëgjonin materialin audio apo video, kanë deklaruar se nuk kanë pretendime mbi përmbajtjen dhe nuk dëshironin të dëgjonin këtë material. Pra çka do thotë që materialet audio dhe video nuk janë dëgjuar dhe parë në seancë gjyqësore, për shkak se sipas gjykatës ata nuk janë kërkuar nga pala e mbrojtjes. Ritranskriptimi është bërë sepse në pjesën arsyetuese të vendimit të gjykatës së posaçme, ku janë vlerësuar lishmëria e përgjimeve, një nga orientimet për prokurorin e posaçëm ishte ritranskriptimi i përgjimeve për të saksuar datën e orën për secilat nga bisedat dhe personat pjesëmarrës. Në këtë aspekt, gjykata arri në konkluzionin se Fredi Beleri dhe Pandeli Kokaveshi duhet të cilësohen fajtor për akuzën e korrupsionit në zgjedhje dhe për këtë arsye ka vendosur jo vetëm dënimin, por ka arsyetuar këtë vendim. Për ta përmbyllur, avokatët tashmë brenda afatit ligjor duhet i drejtojnë gjykatës së posaçme të apelit për të kundërshtuar këtë vendim të shkallës së parë, pra të gjykatës së posaçme, dhe mendohet që brenda muajit maj, mbase edhe në qershor, procesi ndaj Fredi Belerit të konsiderohet i përfunduar, nisur edhe nga situata që shkruar më pas në bashkinë e Himarës. Vendimin ne do ta shohim të plot për të parë edhe detajet të tjera, të cilët në këtë lidhje nuk mund t'i bëjmë të gjitha publike për sa kohë që bëhet fjalë për një vendim të detajuar. Megjithatë, aty janë renditur të gjitha provat dhe faktet ku gjykata pretendon se është Fredi Beleri ka konsumuar veprën penale, por nga ana tjetër të gjitha këto pretendime të SPAK dhe të gjykatës, Fredi Beleri, kryetari i zgjedhur i bashkisë së Himarës, i kundërshton në mënyrë kategorike dhe kërkon pafajsinë përpara gjykatës së apelit të posaçëm. Shumë faleminderit Klodi për informacionin e detajuar që përcove. Faleminderit juve. Pak sekonda publiciteti, menjëherë në studio më pas me zotin Luan Baçi.